Më komento, thoin e gjatë të gishtit të vogël të dorës. Unë e kam kujtim nga fëmijëria, babi është shofer kamioni. Altini e kam mbajtur gjithmonë atë. Altini e kam. Altin, po. Altini e kam mbajtur gjithmonë atë dhe isha shumë qejf e shikoja kështu. Po, Dhe, si- dhe njëri ja theva pa dashur. U mërzit çau. Më rrau pa. Se më ka rrau, do doja të më rrinte ishe, nëse do flisja më pak me duar. Bukur. Të merrim madhe re. Babi, babi. Streçet e ngushta, këto që janë, e ke parasysh që bëjnë, nuk janë thjesht streçe të ngushta, janë streçe të Janë ngushta ato si prerje. që kanë prerje tek pjesë e vidhve në mes. Si jam si mashtrimi i madh. Mashtrim. I Mashtrim. beson për shembull? Jo, e shikoj them. "Ah, Mashtrim. Do të thënë e di që poshtë atyre s'ka asgjë. Është kështu sikur është ndonjë çun. Tani çun varet o Joni. Një rregull absurd që nuk është shkruar për të gjithë e ndjekin. Ruani sqitullat. E, ke menduar që mbrëm këtë? Jo, E menduar tani? jo. S'ka menduar dot asgjë që mbrëm. Pse çaj ishte ku ishe mbrëm? Po dola unë, unë s'dala asnjëherë, ore. Rri vetëm në shtëpi. Sot që duhet vija për këtu, dola di, piva ca gota, u ktheva në orën 3. Të merri madh.